A dëshiron të kesh një punë të mirëpaguar? Atëherë sot nuk të mjafton vetëm diploma, por të duhen aftësi profesionale që vlejnë më shumë se çdo letër. Por cilat janë këto aftësi profesionale që hapin rrugën drejt një pune të mirëpaguar? Disa nga këto aftësi përfshijnë marketingun online dhe menaxhimin e klientit, shitjen dhe komunikimin efektiv, analizën dhe përdorimin e saktë të teknologjisë dhe, më e rëndësishmja, çdo lloj aftësie që është vërtetuar të sjellë rezultat konkret kompanisë. Por si mund t'ja nisësh ndaj kësaj gjëje sot? Zgjidh një aftësi, praktikoje për 30 ditë pa ndërprerje, duke krijuar prova reale në formën e shembujve të punës, testimeve dhe rezultateve që mund t'ja tregosh çdo punëdhënësi. Dhe nëpërmjet programit 100 Video Plus që ofron Panairi Online, ke mundësinë të praktikosh aftësitë në mënyrë konkrete, duke krijuar profile profesionale biznesi në platformë dhe duke treguar rezultate të matshme. Pas 6 muajsh ke mundësinë që ose të punësohesh tek platforma Panairi Online, ose të kesh agjencinë tënde të marketingut, ku klientë real të paguajnë çdo muaj. Mos prit më tepër, por komento "aftësi" për të marrë një listë me 12 aftësitë më të kërkuara sot, që të hapin dyert drejt një karriere profesionale.